Pasyra e shtypit e kësajt premte datës 19 nëntor, fillon me gazetën shqiptare. Titulli kryesor, Basha, Berisha, përdor krimin, bën betej për hall personal. Kryetari i Partisë Demokratike, Trekënçi Bermundës, nuk janë thjesht tre persona, tranzicion që smer fund. Pjesë e Trekënçit të Bermundës, presidenca reagon për deklaratat e kreut të Partisë Demokratike, presidenca përgjigje Bashës, krizat i shpike vetë, mos e përfshi Ilir Metën, kur takosh me presidentin, do e pranosh se 77 bëjnë 49. Në foto, është kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, në faqen 2. Vrasja e 8 vjeçarit, Partia Demokratike kërkon hetim, Partia Socialiste turp, jo politik me fatkeqësinë. Debat në komisione për përgjegjësinë e institucioneve. Vrasja e Mateos në Fier, familjarët dhe qytetarët shpërthejnë në revoltë, përplasje brenda gjykatës, masa me burg për Çalamanin jepet në mungesë. Për më shumë në faqen 5 të Gazetës Shqiptare. Opinionet e ditës sot me në këtë të përditshme, fillimisht nga profesor Ndriçim Kulla, moti i madh i diplomacisë kastriotiane në faqen 20. Nga Stephen Blank, do të lexoni Shtetet Bashkuara dhe jo Bashkimi Evropian duhet të luajnë një rol qendror në sigurinë e Ballkanit në faqen 21. Shkodër, u vjedhin miliona gjermanëve dhe spanjollëve nga call center, arrestohen 6 vajza dhe 2 djem në faqen 6 dhe në faqen 8. Vendimi, tenderi uniformave të policisë, gjykata speciale, pranon hetimet e spakut, çon për gjykim çështjen në faqen 10. Nga Rami Memushaj, arbëreshet midis realitetit dhe mitit, një libër që ja vlen të lexohet në faqen 19 të kësaj gazete. Shqipëria do të kthehet në kamp refugjatësh, Edi Rama nuk është e vërtet. Ministri Ulsi Manja pranon se ka një marrëveshje me Mbretërinë e Bashkuar, është për ekstradimet. Nuk ka bisedime, kryeministri mohon lajmin e The Times. Shkrimin e Valentina Madanit së bashku me një pjesë të shkrimit të gazetës The Times e kanë në faqen 14 dhe 15 të gazetës shqiptare. Plani i veprimit Ogerta Manastirliu, integrimi i shërbimit shëndetësor me atë social në qendrat e mjekësisë familjare, për më shumë në faqen 12. Pasyra e në shtypi do të vijoj më tej me titujt kryesor të gazetës Panorama. Titulli i madh i kësaj gazete për shtëpit, legalizimet, emrat e rinj që marrin tapit në faqen 13. Ëndëroja ta takoja gjaxhin Enver, por do më kishte varur. Lea Ypi promovon librin të lirë në vilën e ish diktatorit. Akademikja sjell në Shqipë romanin autobiografik me mendimet e mia nuk do të kisha mbjetuar në diktaturë në faqen 20. Por i kthehen klanet e para 2013-s pas Berishës Basha thërret në duel edhe Metën, presidenti fundose opozitën. Kreu i Partisë Demokratike flet për kuvendin e 18 dhjetorit, Trekënçin e së keqes dhe përjashtimin e Berishës, reagimi i presidentit dhe i foltores. Për më shumë në faqen 6 dhe 7 gazetës Panorama, në foto, protagonistët e ditës djeshme politike, kryetari i shtetit, ish kryetari i shtetit dhe kryetari i Partisë Demokratike. Kryeministri, zgjedhjet e parakoshme, Rama Meta e di mirë detyrën, Partia Socialiste është gati në faqen 8. Dëshmia e Mostrës, vrasja e 8 vjeçarit shton presionin për dënimin me vdekje, përse u varë në vitin 92 dy vëllezrit në faqen 2 dhe në faqen 5. Plani i ri, rinovimi i patentave, 20 pyetje për shoferët në faqen 15. Bugjeti 2021, jo vetëm rrog, por edhe bonus, skema e re e pagesës për mjekët dhe infermierët në faqen 10. Opinionet e ditës sotme në gazetën Panorama, fillimisht nga profesor doktor Arben Malaj, bankat qendrore do të tolerojnë inflacionin e rritur në faqen 19. A ka një shoqëri dhe shtet i tërë të drejtë të vetë mbrohen nga redisheu në faqen 19. Nga profesor doktor Isuf Kalo, do të keni shkrimin për profesor doktor Shahin Kadaren e mjekësi son në faqen 10. Pasyra jo në shtypi do të vjoj tani me titut kryesor të gazetës Telegraf. Shqipëria, vëndi ku droga, krimi, blerja e votave mbrohen nga politika. Shqipëria ka një ligj për dekriminalizimin, por me 10 kryebashkiak dhe deputet janë shkarkuar si të inkriminuar dhe askush nuk ban përgjegjësi për koston e zgjedhjeve të reja. Zyrtarët në vend të pushimit nga puna japin dorëheqje dhe pastaj ngrihen në detyrë për shërbimet që i kanë bërë partisë.
Qytetarët po ushqehen me sloganet, kjo është Shqipëria që duam, ministri që donit, edhe pse Europa na quan shtet mafios. Për më shumë në faqen 8 gazetës Telegraf. Erion Velia, i kryebashkiaku i kryeqytetit, pret përfaqësuesit e Factory Berlin për projektet rinore Tirana 2022 në faqen 6. Financat drejt kolapsit, detyrimet e prapambetura 527 milion euro në fund të shtatorit. Shteti nuk paguan dritat 626 milion euro të pashlyera në faqen 10 dhe në faqen 11 gazetës Telegraf. Qeveria në biberonin e mafjes së qumshit, ja si mashtrohet konsumatori me produkte të përzierë, 80% qumësh plur dhe vetëm 20% qumësh natural në faqen 10. Nga politika e ditës, disa zhvillime, Edi Rama, presim hapin e negociatave për integrimin në bashkimin Europian. Teddy Blushi, rikujtim për 400 e përgjegjësive të ti, vendimi qeverisë, afrim qëndro, emërohet prefekti Tiranës, Luan Baci, kuvëndi 11 vjetorit është historik për fatet e partisë demokratike. Shkrimit i keni faqen 3, 6 dhe 7. Anglia do të ngrej qëndër për refugjatët në Shqipëri. Daily Mail, emigrantët që hyn nga Franca në Angli, do të dërgojnë në një qëndër të re azili me kosto 100.000 sterlina në vit në Shqipëri. Veç kësaj, kushdo që kërkon azil në Britani, do të dërgojnë në qëndër në azilit brënda 7 ditve. Reagon Kryeministri Rama, nuk do të pranojmë asnjë azilan. Për më shumë nga faqja 4 dhe në faqen 5 të gazetës Telegraf. Ja si u glabëruan 1 miliard euro të shqiptarve, është titull tjetër i madh i kësaj gazete. Nga ridërtimi tek blerja e armëve, për çfarë projekte si shpenzoi paratë qeveria deri në fund të gushtit. Si u përdorën një pjesë e parave të pandemisë dhe tërmetit për investimet dhe PPP-t. Për më shumë në faqen 11. Takimi Reagan-Gorbachev më 19 nëntor 1985 ndryshoi botën. Albert Jolli, qyteti Tiranës, nga viti 1941-1942, kishte 47 njësite guerile, drejtuar nga Gogonushi dhe Bekir Baluku në faqen 12. Opinionet e ditës sotme në gazetën Telegraf, krimi është rritur, jo zgjidhje populiste, nga profesor doktor Arben Malaj në faqen 2. Gratë e politikës, çfarë nuk duhet të ishin ato nga Irena Beqiraj në faqen 3 të gazetës Telegraf. Po ashtu, në brëndësit kësaj gazete, si çdo të premte, do të kemi suplementin Pena Shqiptare nga faqja 18 dhe në faqen 30, në cilin do të gjeni studime, poezi, prozë, por edhe shumë shkrime kushtuar panajirit të librit. Vjoj mëtej me titujt kryesor të gazetës liberale, paralajmërimi i Lulzim Bashës. Pak dit nga kuvëndi i lajmëruar i Berishës, kryetari Basha paralajmëron për jashtimin e ti edhe nga partia. Si pas ti, Nisma ish kryeministri ndimon kryeministrin Rama, i ka bërë të qartë edhe njëherë se do të ketë vetëm një kuvënd kombëtar dhe i do të jetë më 18 dhjetor. Kuvendit 18 dhjetorit dhe përjashtimi i mundshëm i Berishës do të cilte ndoshta konfirmimin e vërtet të Bashës në kryet PD-s pa hijen e ish-kryetarit, por do të rrezikonte seriozisht ndarjen faktive të partisë. Për më shumë në faqen 23 të gazetës liberale, në foto kryetari i demokratëve. Vrasja e 8 vjeçarit, protestuesit sulmojnë gjykatën, prindit e Mateus nisën të mbledhin firma në i peticion për rikthimin e dënimit me vdekje në faqen 4. Rama, ne i kemi bërë detyrat e shtëpis, tani varet nga bashkimi Europian. Integrimin bashkimin Europian nuk bëhet fjalë për jetë apo për vdekje në faqen 5. Indeksi për vitin 2021, korupcioni në 194 shtetet të botës, Kosova në vëndin e 93, Shqipëria në vëndin e 110. Editoriali për sot firmoset nga Julia Gillard dhe titullohet ndryshimet klimatike janë një krizë shëndetësore në faqen 7. Nga Andrei Gurkov, në faqen 6, do të lexoni Lukashenko dhe tranziti i gazit rus drejt Europës. E lëm gazetën liberale për të vijuar më tej me titujt e gazetës Fjala. Intervista Basha paralajmëron Sali Berishën, po do përjashtohesh nga partia demokratike më 11 dhjetor. Në PD, betejë mes Berishës dhe Bashës duket se do të ketë një fund, kreu demokrat Lulzim Basha paralajmëron Sali Berishën se nëse do të thrasë kuvendin kombëtar më datë 11 dhjetor kundër procedurave statutore, atë rrezikon përjashtimin nga radhët e PD-s. Në një intervistë dhënë për ABC,
Basha akuzoi Berishën se po mbledh pas vetes personat të cilat bashkunojnë me Ramën. Çfarë pritet të ndodhë më 11 dhe 18 dhjetor, ku dy kundështarët kanë shpallur kuvendet e tyre. Për më shumë në faqen 2 dhe 3 të gazetës Fjala. Editoriali për sot firmoset nga shkrimtari Leonard Veizi, Shqipëria vendi ku një kriminal trajtohet si mbret në faqen 4. Po ashtu një tjetër koment nga Tom Standage, 10 çështjet kryesore që pritet të dominojnë vitin e ardhshëm në faqen 7. Intervist për gazetën Corriere della Sera, Edi Rama i kemi bërë detyrat negociatat varen nga Bulgaria në faqen 4. Vrasja 8 vjeçarit, familjarët mbledhin firma për rikthimin e dënimit me vdekje, prindrit dhe dhjetra të afërm të 8 vjeçarit që u masakrua nga fqinji 38 vjeçar, kanë kërkuar rikthimin e dënimit kapital. Për më shumë, në faqen 4, është një shkrim shoqërohet me foton dhe prindrëve të Mateos, teksa mbledhin firma për këtë gjë. Opinion, kryzata e fundit e Henry Kissingerit, ndalimi i inteligjencës artificiale të rrezikshme në faqen 6. Po ashtu, sot do të keni dhe suplementin Fjala Trend nga faqja 9 dhe faqja 11, evidenca shkencore mbi dashurin. Ne do vijojmë mëtej me titujt kryesor të gazetës Standard, ku vendi 11 dhjetorit Basha del Hapur do përjashtoj fare Berishën. Foltoria shite mundin dhe sakrificat e demokratve në 11 dhjetor, dita e vërtet e ndryshimit. Berisha siguron kuvendi kombëtar do të mbahet në datë 11 dhjetor, dyshja Basha Bardhi po krijojnë shoqat për t'i bërë freskë Ramës në faqen 3. Në foto, dy protagonistët, Lulzim Basha dhe Sali Berisha. Presidenca Lulzim Bashës, Mr. Katërkënçi, meta i gatshëm ta sqaroi përfundimisht se 77 bën 49. E akuzoi sërish si pjesë e Trekënçit të Bermundës dhe reagon kreu shtetin faqen 4. Flet ish krye parlamentarja Josefina Topalli zbulon prapa skenat, Basha çoi njerëzit e tij verifikuan të gjithë firmat e Berishës një për një në faqen 6. Shkrimtari i njohur ndahet nga jeta personaliteti i kulturës shqiptare, dramaturgu i shquar Fadil Kraja në faqen 14. Vrasja e Mateos në Fierë, autori izolohet në Vlorë për të mbrojtur, familjarët hynë me forcë në gjykatë në faqen 9. Media prestigjioze, Daily Mail, në Shqipëri do të ngrihet kampi emigrantëve që nisen në Britani dhe Francë në faqen 8. Opinionet e ditës sotme në gazetën Standard, fillimisht nga Petrit Vasili, mandatet e përjetshme dhe funerali reformës në drejtësi në faqen 11. Dhe nga Armand Shkullaku në faqen 12, Ramës i intereson që Basha të jetë në krye të PD-s, jo Berisha. Në krye të gazetës Standard, deklarata skandal, drejton Ministrinë e Fëmijëve, por Muzhaqi nuk e komenton vrasjen e 8 vjeçarit, nuk kam kohë, në faqen 5. Debati për firmat në PD cilësohet sekret e emri zyrtares së protokollit, ndërsa identiteti i delegatëve u dashka bërë publik në faqen 4 të gazetës Standard. Kalojmë tek titujt e gazetës Tema, Berisha përjashtohet nga Partia Demokratike pas dhjetorit. Akuzat e forta të Lulzim Bashës, Saliu është i lidhur me krimin, foltoria sponsorizohet nga kriminal në faqen 4 dhe 5. Në foto, Sali Berisha në një nga foltoret e ti. Rezar Taçi flet për lidhjet me Berishën, atë nuk është e lehtë ta bësh mik, ja e vërteta e vrasjes Artan Santos dhe Azerët në brëndësitë gazetës Tema. Reportazh në fshatin e Mostrës në Fier, ku vra barbarisht fëmia 8 vjeçar, të gjithë e kishin frikë kur pinte, por të gjithë e pranuan në faqen 6 dhe 7. Vazhdon dosja, kujtimet e ish gazetarit Zërit të popullit bashkim Trenova, Amaneti në nësime që të mos e pranoja i shoqen e saj të luftës në Xhmije Oçën nëse vinte për ngushëllim në faqen 10 dhe 11. Në kryet gazetës Tema, kronika e cunguar e luftës në ndërmjet Sali Berishës dhe Lulzim Bashës në faqen 3. George Papandreou, feniksi politikës greke në faqen 12 dhe 13. Po ashtu si për ditë, rubrika satirike Antena brenda familjes, Muli tregon sakrificat sublime që po bëhen brenda familjeve për doktorin. Editoriali për sot, firmoset nga Mero Baze, e vetëmi andim për Bashën është largimi dështakve drejt Berishës në faqen 8.
Nga Alba Maltezi ne fshejnë plagat dhe ato infektohen në faqen 8 dhe 9 dhe nga Blendi Lumani ngreu Enver në faqen po 9. Vjoj më tej me titull kryesor të gazetës Koha Ditore. Shtetet Bashkuara not diplomatike qeverisë për furnizimin me armatim. Armatimi Shtetet Bashkuara i kërkojnë marrëveshje qeverisë, ekzekutivi implikon kuvendin. Shtetet Bashkuara synojnë të forcojnë kontrollin mbi armatimin që i dhurohet Kosovës në formë granti dhe Koha sjell komunikimin që ambasada amerikane ka zhvilluar me qeverinë e Kosovës për kitazim me kërkesën që armatimi i cili dhurohet FSK-s të mos rishpërndahet në asnjë forcë të sigurisë, të cilën Shtetet Bashkuara e kanë identifikuar si të ndaluar dhe ka informacionet beshtueshme se ato njësi kanë bërë shkelje të rënda të drejtave të njeriut. Raportimin e Fitim Gashit e keni në faqin e parë vjuar në atë të dytë. Foto e ditës e Alban Bujarit, dijen në kuvendin e Kosovës, ka pasur debate të ashpra dhe përplasje të shumta për një varg temash dhe në foto shpikërisht Ramush Haradinaj në një nga polemikat e tij të forta. Më i mirë ish varri se sa mos me ditë tempull për të pagjeturit. Drama që vazhdojnë prej luftës fundit përkthehet në ekspozit. Raporton Alberina Haxhiaj në faqin e parë vjuar në të 13. Një ish kampione europiane me Gjermaninë për mes fushën e Kosovës në faqin 12 të kësaj gazete bëhet fjalë për Gentiana Fetajn. Bashkimi Europian thot se nuk pati kushte për takim trepalesh, nuk jep datë për vazhdimin e bisedimeve në faqen 3 gazetës Koha Ditore. Qeveria premton furnizimin e energji, opozita kritikon në refuzimin e gazit në faqen 4. Treta arestuarit për tentim grabitje në Prizren kanë dosje të veprave penale në faqen 5 gazetës Koha Ditore. Evropa izolohet për ballë valës së 4 të koronavirusit në faqen 6 të gazetës Koha Ditore. Do vjojmë me titujt e gazetës Koha e Shkupit. Zaevi në vet izolim në përpjekje për rritjen e shumicës dhe është shkrimi kryesor që shoqërohet me këtë karikaturë do ta lexoni në faqen 3 pikërisht zhvillimet e fundit politike në Maqedoninë e Veriut. Ora mësimore në dorë të asimtarit në faqen 5. Nga rajoni, blokimi dialogut nuk nisi me neve, pronsohet Albin Kurti në faqen 7. Globi, infermierët lodhur dhe të paguar keq në faqen 8. Editoriali për sot në gazetën Koha titullohet Ismaili akuza antikorrupsionit presion për shumicën qeveritare. Dominon druri, ngroja diktohet nga xhepi në faqen 2. Vaksinimi të jetë zgjedhje personale në faqen 4 të gazetës Koha dhe si çdo të premte në rubrikën Forum Analiza e Nazit Rashipit, Nazim Rashidit, Gjedaj jo për herë kthehet në faqen 10. Po ashtu, sot do të keni dhe Koha për speciale, nga faqja 12 dhe në faqen 13, si u themelua Turqia moderne nga Ataturku. E fundit gazet për sot është pikërisht Panorama Sport. Kualifikim me 20 penalti, Dinamo eliminon Tiranën. Nëndecia sfidon në çerekfinale Partizanin pas ruletës së 11 metrshave. Bardhe Blu të çojnë në shtesë, por heroi është Bakaj, jo Bekaj. Priti 3 penalti, Bakaj mbeti të juonin edhe presidentet. Ibrahimi, luajtëm dobët, vlen vetëm kualifikimin. Halili, shfrym pas ndeshjes, Bardhe Blut humbën premio 40 milion. Nga faqja 2 dhe në faqen 4. Në foto është gëzimi i skuadrës Dinamos pas këti kualifikimi. Intervista për Parim Kabo, kombëtarja tjetë e pavarur nga Duka, presidenti federatës bën orakullin në faqen 10. Skandali, trukimet në basketbol, gjyqtarët presion Goreas pas akuzave në faqen 12. Kaosi me stadiumet Partizanis poston Kuksin, të kujtë rikthehen të shtunën në Air Albania kundër Laçit, ja prapa skenat me federatën në faqen 5. Korçarët, Mercato e dështuar, ikin edhe dy nga Skënderbeu në faqen 7 të gazetës Panorama Sport. Lazio Juventus, strakosha titular me Dybalën një sfidë super në faqen 14 dhe 15. Milan Ibrahimovic gati një tjetër vit kontrat në faqen 16 dhe 17. Rahmani Dzeko, Inter Napoli do tjetë Lojshau në faqen 18 dhe 19.
Bajrimi i Miniut, Covid merr pengë Kimishin, ylli bavarez në izolim në faqen 21. Barcelona, një ekspert i derbeve, Xavi do ta nis me bujë në faqen 22 të gazetës Panorama Sport. Këto preshin dhe titujt kryesor të gazetave për sot, me njerë fjallën kolege si Bora Bitri. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.